Pasi u pezullua nga detyra, gjyqtari Luan Daci do të zëvendësohet nga ish krye prokuroria i në Rama. Kolegji posaçëm i apelimit ka hedhur shortin për 5 çështjet në të cilat u zëvendësua Daci ku u përzgjodhi në Rama. Mësoj se Daci është zëvendësuar për dosjet e Donika Preles, Gensinjarit, Roland Jaupajt, Rigleta Panajotit dhe Dritan Prekës. Ndërko Donika Prela para pak ditë shkërkoj përjashtimi nga trupa gjykuese të Inaramës, pasi si pasaj kishte konflikt interesi. Prela tha se kishte hetuar mbesën e ish krye prokurores për diplom false. Këpa pezulloi nga detyra gjyqtarin Luan Daci pasi ky i fundit u mori pandehur nga prokuroria e posaçme për falsifikim dokumentash. Dy ditë më parë SPAK i komunikoi Daci akuzën se kishte fshehur shkarkimin nga detyra për paaftësi në vitin 1997.